fenomeni i Sali Berisha në Partinë Demokratike, thjesht dhe vetëm braktiset. Nuk rrihet duke uruar se kur do t'ik. Madje nuk i thuat as të ik, se edhe nuk është ndershme në konceptin e raportit politik. Thjesht dhe vetëm braktiset. Aja të copës Partisë Demokratike të mbështetur me militant, do ta ketë gjithmonë një grup të vogël militantësh, gjithmonë më tepër. Enver Hoxha mund ta ngresh sot, i ka ca militant, mund t'i mbledh dhe aty ke Sheshi Skënderbej. Qëndrimi kaq i gjatë në pushtet, sigurisht krijon edhe një pjesë individësh të verbër që nuk e vendosin mendjen në punë. Ndaj, ajo copës e Partisë Demokratike do ngelet gjithmonë tek rreth e rrotull Sali Berishës, të cilit realisht nuk është se i mungojnë instrumentat financiar. Nuk i mungon dora e ngrohtë që e përkodhel Edi Ramës. 2 vite më parë ishte pikërisht dora e ngrohtë e Edi Ramës që e njohu si partner në parlament për reformën zgjedhore, që ishte hapi i parë i rehabilitimit në raportin me Edi Ramën i Sali Berishës, më pas vazhdoi edhe me dhënien e vulës, më pas vazhdoi edhe me raportin për pazarin që bën për kodin zgjedhor, tashmë janë të qartë për armikun e përbashkët që kanë me njëri tjetrin që është Spaku dhe Gjekovoja dhe goditjet janë në sinkron, lëre se çfarë bëjnë,